Gjithë gimnazistëve të qytetit të Korçës dhe më tej, për të bërë zgjidhjen e disa problemeve në një fazë shumë të rëndësishme dhe shumë natyrruese të pozicionit tuaj që lidhet me vlerën reale të dijes që do merrni dhe me garën që do të vazhdojë mbas fazës së provimeve të maturës shtetërore. Jam shumë e kënaqur që shoh këtë entuziazëm dhe mbi të gjitha. Jam shumë e lumtur që shoh një përgjegjësi shumë të madhe nga maturantët dhe më lejoni përpara se të vazhdoj fjalën time për sqarimin e programit dhe çfarë do ndodhi si vjet, të jap një falënderim të veçantë në radhë të parë për të gjithë ju që jeni të interesuar, për familjet tuaja, në përmjet bashkëbisedimit tonë të bëja pjesë të zgjidhjes së disa problemeve të përbashkëta në mënyrë që maturantët të shkojnë atje ku e kanë të nevojshme, familjet e tyre të japin mbështetje maksimale për formimin në ciklin tjetër të studimeve, që është studimet universitare apo studimet duale, dhe njëkohësisht një falënderim dua t'ju jap mësuesve tuaj, sepse pa mësuesit dhe pa klasën e mësuesve ne nuk mund të realizojmë standardin dhe cilësinë dhe të realizojmë reformat që janë në interes të gjithë popullatës. Se e shumë sallën e mbushur plot edhe me vajza edhe me djemp. Dhe një duar trokitje dua t'ja u jap dhe djempëve. Për integrim, që do të thotë, përpara çdo lloji investimi në kapitalet e tjera, kapitali më me vlerë është kapitali në investimin e studimeve. Ndaj mbështesim nismën e LRI-s që maturantët e 2017-s do të kapin nivelin e notës mesatare në maturën shtetërore 7.5. Dhe këtu do të lëvizja rinore për integrim dhe lëvizja socialiste për integrim, kur thotë prioritetin e maturantit, prioritetin e çdo fëmije, prioritetin e çdo familje e ka prioritare, realisht do të bëj politika të tilla, do të zbatoj politika të tilla, do të nxjisë realizimin e të gjitha programeve qeveritare të cilat janë në të mirë të maturantëve, të familjeve të tyre, do ndihmoj në të gjitha problemet për të bërë zgjidhjen e problemeve, do të identifikoj pa frikë problemin, se kur identifikon problemin dhe kur problemin nuk ka zgjidhje, ka mundësi që të bëhet dialogimi dhe të bëhet zgjidhja, në mënyrë që faz pas faze ne të kemi rezultatet maksimale dhe ju të merrni investimin e dëshiruar, jo vetëm në notë, po në dije, që do të thotë nota të përcjellet në dije, dija të përcjellet në diploma e merituar të përkthehet në punësim të dedikuar në sektorin publik dhe në sektorin jo publik. Ka filluar mbar për disa arsye. E para duhet falenderoj edhe në emër të Ministrisë së Arsimit, edhe unë si kryetare e maturës shtetërore, për të gjithë pikat që solli LRI-ja në shqetësimin tuaj pas diskutimit të parë që kishte përmendur. Për të kuptuar që sa më shumë zëra që dëgjohen, sa më shumë i mirë të jetë bashkëbisedimi, aq më të thjeshta do të jetë dhe faza për të realizuar procesin e plot të maturës shtetërore. Ju e dini sepse këtu janë bërë takime të shumta, janë bërë takime edhe nga Ministri i Arsimit për sqarimin e maturantëve, po vajojmë me takime në çdo qytet dhe në çdo qark, në mënyrë që të mos kemi asnjë lloj problematike të mbartur, siç e patëm vjet, sepse duhet të themi ca gjëra të vërteta, në mënyrë që të jemi edhe të besueshëm, po të marrim dhe përgjegjësi. Vjet edhe nuk ishin të qarta të gjithë hallkat që do nxjisnin procesin. Me gjithë informacionin e dhënë shpeshherë, universitetet nuk e kishin të qartë si do të operonin për futjet për fazën e dytë të futjes në provimet e maturës shtetërore, nuk arritën të bëjnë konsultat dhe tryezat që po i bëjnë tani, dhe të gjitha këto sollën ankth, sollën shqetësim, pse jo, edhe shpeshherë u bë edhe diskutimi politik. Për te kauzës politike unë mendoj që arsimi është e mirë kombëtare, dhe si e mirë kombëtare, prandaj jam shumë e lumtur që sot në krahun tim të djathtë kam Profesor Panaritin, Ministrin e Bujqësisë, më të suksesshëm në qeverisë, në kuadrin e profesor i dedikuar në qasjen e studimeve
dhe në nevojën që ka për zhvillimin e vendit ka kuptuar. Nëse ne nxjerrim një kapital human, dhe kapitali human jeni ju, për t'i orientuar drejt në rrugën e dijes dhe në rrugën e punësimit, atëherë kemi dhe një ekonomi të qëndrueshme, kemi dhe një bujqësi të suksesshme, kemi dhe një turizëm të konkurrueshëm, kemi dhe punësim jo vetëm për Republikën e Shqipërisë, por kemi punësim për geopolitikën, që do të thotë ju nesër mund bëheni aft të garoni nëpërmjet diplomave dhe dijeve që merrni në universitete në të gjithë sektorët, edhe brenda Shqipërisë, edhe jashtë Shqipërisë. Do të thotë të gjithë maturantët, se mbas kësaj do bëjmë bashkëbisedimin për të shkëruar të gjitha pyetjet dhe të gjitha dilemat pyetje. Janë dy faza. Quhet faza e parë që mbyllet me provimin e maturës shtetërore, të cilat janë sipas rregullores së maturës, tashmë ju e keni lexuar të gjithë. Janë 3 provime të detyruara dhe 2 provime me zgjedhje. Të 3 provimet e detyruara dhe të 2 provimet me zgjedhje të krijon mundësinë që ti nga data 5 qershor deri në datën 24 qershor të mbyllësh provimet e maturës dhe të marrësh të certifikohesh me diplomën e maturës shtetërore. Mbasi merr diplomën e maturës shtetërore që deri në datën 2 dhe 3 korrikut përfundon, të gjithë maturantët që duan të aplikojnë jashtë, përpara se të aplikojnë jashtë, duhet të aplikojnë dhe ke formulari A1 dhe A1Z që tashmë ka filluar. Cilat janë fazat që duhet të ndjekim në mbylljen e parë të kapitullit të maturës shtetërore për të vazhduar te faza e dytë që fillon në muajin korrik dhe që bëhet për hyrje në universitet. Ministria e Arsimit dhe Sportit shumë shpejt brenda këtyre 2 ditëve, dje është bërë demonstrimi i parë, po javën tjetër do t'ju bëhet me dije të ditëve, do ta hapi një web i cili është U Albania. Ke webi U Albania, përpara se ju të filloni të bëni aplikimin në fazën e dytë, pra tani jeni në fazën e parë që keni I Albania, që mund të bëni aplikimin çdo maturant për plotësimin e formularit A1 dhe A1Z. Për formularin A1 janë të gjithë maturantët e 2017-s, ndërsa për plotësimin e formularit A1Z me që kanë dhe media dhe mund ta japin sidomos media lokale dhe mund t'ia japin si informacion, është për formularin e maturantëve para 2017-s, si do të thotë. Nëse një maturant apo një njeri që ka mbaruar shkollën nuk ka patur mundësi për të bërë aplikime dhe për të futur në universitet, formulari A1Z i krijon mundësinë çdo individi që të hyjë në universitet, edhe atyre që vjet për arsye nga më të ndryshmet nuk ju ka dalë shkolla, ose për arsye se kanë përzgjedhur një deg që nuk e kanë dashur, kanë shansin që të bëjnë përsëri aplikimin si vjet, duke u shkëputur nga dega ku duan, ose për atë që nuk ka bërë aplikim, për ta bërë aplikimin në mënyrë që të futet në garën e mundësive për të aplikuar në universitetet publike dhe jo publike. Çfarë ndodh tani me ju? Me ju tani është kjo situatë. Jeni në fazën kur të gjithë mësuesit tuaj, në bazë të Komitetit Maturës Shtetërore të shkollave, do t'ju vënë një mësues ndihmës për t'ju mësuar sipas kalendarit që t'u japin Ministria e Arsimit, që tashmë e ka bërë me dije dhe e ka nxjerrë ke AKP-ja dhe mund të klikoni të gjithë ke AKP-ja.